në këtë edicion do të ndiqni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti me bashkëpunëtor kanë nderuar sot me homazhe viktimat të 10 majit të vitit 1999. Opozita në Gjakov paralajmëron padindaj zyrtarëve komunal nëse vërtetohet se nuk janë ndjekur procedurat ligjore për projektin e varrezave të dëshmorëve. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti me bashkëpunëtor kanë nderuar sot me homazhe viktimat e majit të vitit 1999. Kryeministri Kurti tha se gjithmonë duhet të përulemi para sakrificës së këtyre nënave. Me homazhe në varezat e martirëve në kodrën e Qabratit në Gjakove ka filluar sot ditën Kryeministri i Kosovës Albin Kurti. I shoqëruar nga shefja grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, ministrja Rozeta Hajdari, zëvendës ministra, deputete bashkëpunëtor, Kurti vendosi lule në nderim të të gjithë martirëve të kësaj pjese përkujtuese. I pritur nga nënat në 25 vjetorin e vdekjes së më të afërmëve të tyre, kryeministri u përpoq të vizitoj familjar nga varri në varr me qëllim që të dëgjoj gjithë çka që ato donin të ndanin më të. Të e në humjes pa kompenzushme, se në këput jetrat e njerëzve në rinin e tyre, edhe ka pa fund potencial për vetën, për familjen, për shtetin e për shoqërin që s'ka me u aktualizu as njëherë, po duhet me gjithë forcen edhe me ecë për para edhe në ndërim të kujtimit për ta. Për e Anglis me qëllim në një mbrojt Kosovën edhe si e pan të anti që ki punu në Osebin kanë ka përkrojë. Dhimbja dhe heshtja sot shoqëroheshin nga lotët. Ishte nipi i familjes Sharane, ai i cili i tha kryeministrit që është i gatshëm të bashkohet ushtrisë së Kosovës për ta mbrojtur atë dheun. Shumë familja unë spota, as mund ta më thonë veç, unë jam i gatshëm për Kosovën. Ja mirë shumë. Atëherë unë i lajmëroj ata, e ata trosin ty. Gjithmonë duhet të përulemi para sakrificës së këtyre nënave, tha kryeministri. Erdhëm që të takohemi me familjar në Gjakov tek varrezat e dëshmorëve dhe martirëve në kujtim dhe në nderim të sakrificës së tyre të gjakut të derdhur për liri që ndodhet në themelet e shtetit dhe të lirisë sonë. Gjakova ka dhënë shumë në çdo luftë e posaçërisht në luftën e fundit. Në Gjakovi kemi 361 dëshmorë dhe 1022 martirë. Vetëm në ditët ndërmjet 7 dhe 11 majit të vitit 1999, i kemi 26 dëshmorë dhe mbi 100 martirë. Vrasjet e fëmijëve, të pleqshve, të grave, të burrave, trejave, trive, këto varreza ku sheh njeriu pa numër mbi emrat e njëjtë të familjeve, tregojnë që Serbia ka ushtruar gjenocid në Kosovë dhe ka pasur për qëllim shfarosjen e shqiptarëve, por ajo ka dështuar në këtë projekt mizor e antinjerëzor të saj, dhe sot, 25 vjetë më vonë, na jemi më të fort e më të fuqishëm se kur më parë. Të mërzitura u panë sot edhe nënat Luljeta Sharani dhe Nistrete Kumnova. Plot 25 vite, dhembje, mal, vuajtje. Edhe pse u bën 25 vite dhe do të bëhen vite, për ne është e njëjta si 10 maji i vitit 1999. Pikrisht sot, këto orët, bashkëqeka, ende kanë qenë gjallë. Jo që kemi ditë në cilin orë i kanë ekzekutu, mirë po parafërsisht, kur ne kanë largu për i shpisë, e kemi kuptu që këta janë ekzekutu ma vonë. Ta shmendova kur hypëm këtu, mos pi gjej gjallë. Po e kotë, vërdalë po cilën, loj, mendimesh, por nuk
po mundemi të pajtohemi kurse si. Së dhe më njësë, ku e këmë qelë sytë, pash 25 vjetë, mi të hupër me thonë në këtë ko, kjo veqatin duhet me pas në shta shtytje nga institucionet që mi këthy, ata kriminal mi këthy, banë trupat e ta ken edhe ata një vend, ku të pushojnë si gjithë për tjera. Homazhe në varezat e martirëve në kodrën e Qabratit në Gjakov bën edhe përfaqësues të lidhjes demokratike në Gjakov. Opozita në Gjakov paralajmëron padinë ndaj zyrtarëve komunal nëse vërtetohet se nuk janë ndjekur procedurat ligjore për projektin e varezave të dëshmorëve. Të ndjekim prononcimin e zëvendës ministrit dhe asambleistit Alita Fashiku. Opozita në Gjakov paralajmëron padinë ndaj zyrtarëve komunal nëse vërtetohet se nuk janë ndjekur procedurat ligjore për projektin e varezave të dëshmorëve. Këshiltari komunal nga grupi i vetëvendosjes, Alita Fashiku, tha në emisionin Syt 4 se tashmë ka kërkuar nga komuna Gjakovës që të përgjigjet më shkrim në lidhje me procedurat që janë ndjekur për përcaktimin e lokacionit të varrezave të dëshmorëve. E kemi marrë iniciativën që në mënyrë institucionale të shkojmë sa i qashtje, po, unë e vetëm e kom proceduar kërkesën për qasje dokumentet zyrtare në komunin e Gjakovës, ku kom kërku spari, interesin e veçantë për atë parcelë, zyti, shpalljen publike për debat publik, streti, konkursin e projektimit, skatërti kontratën, se edhe kontrata me operatorin ekonomik ekzistan. Unë jëmë duke e prit, apatin ligjor, me mu përgjigjë. Këta, sigurt, kështo, i ki që shumitën për këtëre dokumentacioneve nuk i kanë, se nuk i kanë shbilu. Edhe kjo dhe shkanë ankes e grupit tonë në MAPL-ë, të pakten për ndërhyrje dhe për pezullimin e gjitho aktivitetin realizimin e këti projekti, dhe zdyti dhe shkanë kalëzim penal për kryetorin dhe për gjitho përsan tjetër zyrtar i cili i ka neglizhu procedurat ligjore në lidhje me realizimin e një projekti kaq të rëndësishëm për qytetarët e komunës Gjakovës. Intervistin e plot me zëvendës ministri në zhvillimit rajonal dhe njëherë është këshilltar komunal në Gjakov, Alita Fashiku, mund të ndisht një të shtunë në ora 19:30 në televizionin Syri. Moralisu, duhet mu pyt dikosh. Komiteti për politikë dhe financa ka mbajtur sot mbledhje në pest të regullt për këtë vetë. Të ndjekim një për mbledhje të temave të diskutuara. Unë bajtë sot mbledhja regullt e Komitetit për politikë dhe financa u dhequr nga kryesuesja kuvendit komunal Arbnesha Kuqi. Si më rëndom, u miratua rendi ditës, proces verbalin nga mbledhja e kaluar për të kaluar në pikën e radhës, raporti vjetori ndërmarjes publike stacioni autobusve, për të cilën foli Flamur Fetahaj në cilësin e kryesuesit të aksionerve të kësaj ndërmarje. Raporti nga antarët e KPF-s u kritikua pasi si pas tyre është i mangët, ku mungojnë elementet kryesore të një raportit të Mirfield. Ky raport në siguri që nuk u paraqitet në një shkrim me një kontabilisti certifikum, që më një mu po më merr si ky në shkrim veçan formal, e nështë s'ka të bëjë se një kontabilisti certifikum ose një auditor në kësi raporti s'ka shans me lëshu, me kalu, për faktin që nuk i ka asë gjonat ma elementare që duhet një pas për mu raportu një raport. A ka vend për përmesim? Po. Po jo ashtu që është përmëndoni që, ose që është atë më ahera që ky raport nuk i plëcon kushtet. Bashk me kërkesat shtesë dhe plotësim të dokumentacionit të kërkuar nga antarët, kjo piku votua për të kaluar në asamble. Një raport vjetor për ndërmarjen Qabratje dhe Durim Halilaj në cilësin e kryesuesit të aksionerve nga komuna Gjakovës. Edhe në këtë raport, antarët e komitetit gjetën mos përputhje të shifrave. Mirë po edhe në këtë piku kërkua plotësim apo edhe regulimin do një gabimi teknik eventual që mund të jetë bërë për të kaluar në mbledhjen e ardhshme të asambles. Në pikën e parafundit, raport vjetor për ndërmarje në ngroturje e qytetit dhe kryesuesja aksionerve nga komuna Gjakovës Adea Roka. Ajo theksoj nevojen që ndërmarja ka ende për mbështetje pasi e njëjta po vazhdon të mosket vetë qëndru e shmëri. Kritika për mungesë të objektivave të qarta për këndërmarje, pati Alita Fashiku. Unë e pashë këtu në apartë, tuhet,
aktivitetit e bordit drejtarëve janë përgjedhja e kryeshefit ekzekutiv, përgjedhja sekretares, do më thonë të ndërmarjes, do më thonë krejt shërbime më tepër administrative që ndërlidhen me akomodimin e dikujt në një pozitë udhëhese ose pozitë tjetër, për deri sa aktiviteti kryesor që do duhej një bord i drejtorëve me e trajtu është objektivat edhe plane shpillimore. Unë e kam informu dhe në asamblejën e kalune që na kena pas disa takime me aktet kryesor për krimin e rrjetit të biomasës. Pikërisht në kohën kur është diskutuar dhe subvencionimi që ka qenë edhe më i lartë vitin e kalun, do të thënë sezonin paraprake se sezonin të cilën jemi tu fol na. Kemi pas takim edhe në Ministrinë e Ekonomisë, kemi pas takim edhe në ngrotorën e qytetit. Aktet kanë qenë edhe agjencia pyjeve, ka qenë menaxhmenti ngrotorës, ka qenë përfaqësues të ministrisë bashkë me ministren. Kërkesa kryesore edhe ministrisë dhe edhe komunës ka qenë me shpoat cilat janë pengesat për krijimin e këtij rjetizimi me gjithë aktorët. Përveç fuqisë punëtore edhe aspektit të mjeteve të punës, janë shfaq po ashtu edhe çështja e aspektit financiar. Do më thonë janë bërë takimet, janë qitën letër, janë pa cilat janë sfidat, po momentalisht, në atë moment ka qenë e pamundur krijimi i këtij rjetizimi, por nuk do të thotë që kanë dalë aty diskutimet. Në fund u dha raport edhe për mirëmbajtjen verore të rrugëve, ku kërkua përfshirja edhe zonave rurale në pastrimin e rrugëve. Kryetarët e bashkësive lokale kanë mbajtur sot mbledhje bashkë me kryetarin e komunës së Gjakovës, Sardian Gjini. Tema kryesore e diskutuar ishte regjistrimi i popullsisë. Regjistrimi i popullsisë bëri bashkë kryetarët e bashkësive lokale në Gjakovë në krye me kryetarin e komunës, Sardian Gjini. Ky i fundit potencoi dhe qëllimin e këtij takimi. Është mirë me punu me bashkëqytetarë tuj, ku do qofshin ata në lagjet ose bashkësit lokale ose fshatrat prej nga ju vini që i përfaqësoni, me lyp me u regjistru, mas me refuzu regjistrimin. Për shkak të shumë problem. Nëse në ndodhë një gjithë tjilë, por është edhe i dënushëm, me refuzu me u regjistru është e dënushme. Mirë për të një të në ku e ndikon komplet këtë komunin, po edhe bashkësit lokale prej nga vini ju. Po nëse diku na dalin bashkësi lokale 5-600 vetë me 5-600 vetë duke punu mas në i pavarësisht sa janë. Kryetari i komunës Sardian Gjini vuri theksjen të rëndësia që asnjë banori i komunës së Gjakovës të mos mbes pa u regjistruar, por këta i kërkojnë ndihmën a përfaqësuesve të këshillave lokal. Me gjetë mënyrat që ata që nuk kanë mri me u regjistru, ose që nuk mrin të paktën na me pas shënime, edhe me rrit nivelin e përkushtimit edhe të regjistrusit, edhe të ata që sot e bojnë regjistrimin, mos me namet dikush pa u regjistru, mos me met asë një qytetar që jeton komunit Gjakovës, mos me met i pa regjistru, mësë është problem. Problemi madhë është, edhe këtë akime ka qatë qëllin, me u sensibilizu gjithë me zveti, me pa, a në kam betë dikush pa u regjistru, me gjithë njërat me i lajmru, regjistrusit, me i thirë, jemi të punu me kretë që hamujnë, me kretë mekanizmat që egzistojnë në komunit Gjakovës, jemi të punu. Të i sensibilizu, të i thonë, mos e leni pa u regjistru. Kemi pas raste, edhe në qytetë dhe në përfshatra, në cilët i kemi thirë njerëzit, që i kemi ditë që po refuzojnë me u regjistru, i kemi thirë dhe ka pas efekt. Kryetari i bashkësis lokale Dalk ishte një shqetsim saj për këtë rinëve të Gjakovës, të cilët janë regjistruar në Prishtin, për shkak se atje po vjojnë studimet. Shkak se është shqetsim për mu që e ka marë kur kanë artë unës të në barë regjistrimi, është shqetsim sepse edhe studentat e Gjakovës, pëse më regjistru Prishtin? Djalja im sa student Tiranë, pëse më regjistru Tiranë, pëse më regjistru Gjakovë? Dhe sot unë e kam pas këtë gudështim me atë vajzën që erë për regjistrim, që tjuni jem, djali jem, letë regjistruat Gjakovë. Por këtë shqetësim, kryetari Gjini pati një sërim. Jetojnë në Gjakovë, mundë me qenë përkosisht në Prishtinë, ose në Tiranë, ose në Tetovë, mirë pa ta jenë Gjakovës edhe këtu jetojnë, në këtu e kanë familjen, është obligimi se cilit me regjistru, me të ndikom ta fmi, nuk jenë në diaspor, nuk kanë dalë me jetu për gjithmonë jashtë, mundë me qenë përkosisht një javë, dy javë, mundë me qenë diku, pa ta këtu jetojnë, se ne jemi të folë për 10 vjetë, në të në përgjistrim për 10 vjetë, të kemi ngrit këtë qështje, po nuk o të diçka që për cilin vendimin e kemi marë na, se na nuk kemi marë kësi vendime, këtu jenë formatet agjensisë statistikave, nuk jenë tonat.
Kurse kryetari i bashkësisë lokale Bishtazhin pati kritika por pjestare të agjensisë së statistikave të Kosovës. Nuk kam pas asnjë numër kontakti më mftu që unë me drejtu me kanë me kontaktu ai që ka me bërë regjistrimin. Që spaku më kanë edhe në njoftim edhe me ditë kam e orientu. Ato e nërë dhe nërë plus me vëndjes të na shumë, njerës ka pas do të punëtor të aplikimit, tek më vëndjë në nërë, proceset të shku në regullë, nuk ka refuzimi në nëmën tonë, mirë po ka desh në fillim, mi dhe nëmër tonë, me kontaktu me një, na mi orientu, mi drejtu të kush më shku, përfërsus të shatra që janë, edhe me një që kishë më pas më shku proceset pak më mime në regullë. Përgjigje i dha drejtori por pun të përgjithshme administrative Kosovar Alia. Sa i përket pjesës që tha nuk ka në ordinë, do është me qarqe, me harta, nuk kaluhet prej numërit 1 të numërit 20. Do është si regullë, i agjensi statistika që nëse kemë bërë. Në bikëqyrës atë jenë se cili zonës juj, në këtë rrasë në aveq dojmë dimen shtesë për jush. Edhe përfatësuesi fshatit Skivjan pati shqetësima por regjistruesit. Po problemi është që Skivjani është ndonë dy faza, në pjesën përndimore dhe lindore. Dhe për thëmë drejt regjistruës që i kom po unë se më knaqën. Pas kanë pas asë një moment kontakte me ne. Duke ditur që kanë betur vetëm edhe 7 ditë deri në përfundim të procesit të regjistrimit të popullsisë, kryetari Ardian Gjini kërkoi nga përfaqësuesit e bashkësive lokale që nëse kanë arsye të bazuara për të zgjatur procesin, t'i paraqesin ato në mënyrë që të kërkohet te autoritetet të shtyhet periudha e regjistrimit. Kryetari Ardian Gjini sot ishte i pranishëm edhe në përurimin e rrugës në Suk të Cërmjanit, nga aty u tha se ky investim ka qenë shumë i nevojshëm për banorët e kësaj ane. Suka e Cërmjanit, lokaliteti arkeologjik pjesë të trashëgimisë kulturore, ndodhet në një lartësi mbi detare rreth 800 metra. Në këtë lartësi mundësohet pamje një territori rreth 40% të gjithë Kosovës. Ky lokalitet vizitohet në baza ditore nga 10 vizitor, ndërka që nga sot qasja në këtë hapsir është shumë e lehtë për shkak të ndërtimit të rrugës. Investim ky i komunës së Gjakovës. Suka e Cërmjanit është një vend jashtëzakonisht strategjik, është vend ku mundet me pas shumë gërmime arkeologjike, është vend i peregrinazhit. Në një vend shumë i shejt, në gjithë rrafshin e Dugagjinit, pika e cila e shekret rrafshin e Dugagjinit, definitivisht rruga ka qenë shumë problematike, jam shumë i lumtur që o kry, ka qenë premtim, edhe është mbajt, po për posë sajonës mbajtjes premtimeve, jam i lumtur që qytetarët e Kretë Kosovës edhe ma gjënë, e sidomos të komunës Gjakovës e të Cërmjanit, kanë me pas mundësi pas një problem me ardhë në Sukë, se është me dëvërtet vende jashtë zakonëshëm. Bugjetit komunal kjo rrugë i ka kushtu diku 190.000 euro, për afërsisht, është 1.3 km e gjatë. Banorët e Cërmjanit u shprehen të jetë mirë njohës për këtë investim. Është një vepër shumë e madhe, është një vend atraktiv, turistik, gjitha tiporit i ko, prandaj është bërë një punë shumë e mirë, falë kryetorit komunës gjithë. Kjo rrugë ndihmon në vizitat e shumëta, qoftë qytetarëve vendas këtu që janë rezident Cërmjanit, po dhe vizitorit që anë e banë vendit Kosovës këtu që shpesh vinë të vizitojnë për shkak se hapsira ati për shqiqimi një pjesët madhe të rejtorit, që vëzhgohet ose shihet nga kjo anë. Prandaj, unë mendoj që është një prej punëve të mëdha që i ka premtuar kryetari, një prej punëve është edhe kjo rrugë dhe ka bërë lehtësimin e qytetarëve për ta frekuentuar si vend i vizituar nga anë të ndryshme të vendit. Suka e Cërmjanit është një monument i trashëgimisë kulturore. Ky monument është i kategorisë arkeologjike. Në këtë monument janë kryer gërmime arkeologjike për herë të parë në vitin 1975, me që rast është dëshmuar përfaqësimi një shtresë të periudhës dardane të epokës së hekurit. Lajmi për propozimin e kandidimit për Euro 2027 të Shqipërisë me Serbinë, të cilin e dha kryetari Federatës së Futbollit të Shqipërisë Armando Duka, kanë gjallur shumë pakënaqësi nga shqiptarë të gjitha trevave. Pakënaqësi shprehen edhe përfaqësuesit e tifozave kuqezit të kombëtarës shqiptare.
Lojmi për propozimin e kandidimit për Euro 2027 të Shqipëris me Serbin, të cilin edha kryetori i Federatës e Futbolit të Shqipëris Armando Duka, kanë gjallë reagime e paknasi nga shqiptarët e të gjitha trevave. E të paknarë që janë dhe tifozët e kombëtarës shqiptare në Gjakov, të cilët thonë se deklarata Dukës është e dënuashme. Jemi kundër këtij propozimi, nuk është propozimi më i mirë që mund të më bëhë. Na nuk rrethohemi veç me Serbinë, na kemi edhe shtete tjera që më i mi bëhë nështë këtë organizim, që se duhet të bëjmë. Dhe ne e dim që mardhenet e Kosovës me Serbinë nuk janë aty ku duhet të jenë, kemi shumë gjanë alapa, kemi esape pa alama ta. Dhe këto organizime në të njëtën kohën që se i shërbejnë Shqipërisë mirë, neve tjeve në bojnë doma të mdoja. E këto qarje, këto hendeke, na duhet mi mbëllu. Na në Gjakov, tashti, hala shkojmi pa Shqipnin. Dhe që ka ardhë këj propozim. Na s'kem ku më shku, na Shqipni dojemi prapë. Dashmir Ramadani tha se kë propozim duhet të ndalot sa më shpejt dhe të mos kërkohen nga Federata Shqiptare e Futbolit që të ketë bashk organizim me Serbinë. Shpresoj që kjo mos më ndodhë, ne jemi të thynë shumë shpirtnisht, kombëtarisht kjo nuk ka të bëjë kurgjo mes këtyre dy federatave, ata e nërmisht tanë përbetun, e kemi Kroacin, e kemi edhe Slovenin, po jemi edhe në këtu, nëse dikuj si pëlqen, ne nuk kemë shumë e bo, jemi shteti bavarër, sovran, shpresojmë me një Shqipni etnike sa ma shpejt. E për propozimin e Armando Dukës, dje kanë reaguar në faqen zyrtare edhe tifozat Kuqezi, të cilët e kanë kritikuar këtë propozim, po ashtu edhe tifozat nga Prishtina Plisat kanë shkruar në faqen e tyre se nuk e mbështesin këtë propozim nga Armando Duka. Shkolla fillore e mesme ullët Femia Gani dhe shkolla fillore e mesme ullët Zekreja Regja kanë shënuar sot ditët e shkollës me programe të larmishme nga nxënësit e këtyre institucioneve u kremtua dita e themelimit të këtyre shkollave. Shkolla fillore e mesme e ullët Femia Gani sot ka shënuar 22 vjetorin e themelimit të shkollës, respektivisht 25 vjetori vrasjes e veprimtarit Femia Gani. Drejtoresha këtij institucioni tha se është mirënjohëse për punën e palëshme të stafit të këtij institucioni. Sot ne festojmë ditën e shkollës. Faktikisht kemi organizuar një program festiv ku pjesëmarrja ishte më e madhe me vetë iniciativën e nxënësve, duke falendëruar dhe stafin e shkollës, mësimdhënësit për punën dhe angazhimin që e kanë bërë. Festa e shkollës tregon një etap duke e përmbushur emrin e të madhit akademikut Femia Gani. Më thonë, gjithmonë mundohemi që emrin dhe titullin e akademikut ta kujtojmë dhe të mburimi me emrin e ti. Festës i gëzuan dhe nxënësit e kësaj shkolle, të cilët kishin përgatitur program artistik. Ne në këtë shkollë kalojmë shumë mirë edhe jemi shumë kënaqur që kemi mujtë mi shfaq këtë program të vogël që të ndërojmë të madhen akademik Femia Gani. Nxënësi e kësaj shkolle është kënaqësi më konë, është një shkollë shumë e mirë e cila organizojnë çdo program që ka për çdo fest. Me këngë vallat të ndryshme të përgatitura nga nxënësit e mësimdhënësit u argëtuan të pranishmit që ishin prezent në këtë fest të shkollës. Dita e sotme ishte ditë gëzimi për shkollën Zekeria Regja. Me një program të pasur artistikisht nga nxënësit u shënua festa e shkollës. I pranishëm në këtë organizim ishte kryetari i komunës së Gjakovës Sardian Gjini, bashkë me drejtoreshën e arsimit Eranda Kumnova Baçi, si dhe mësimdhënës se ish mësimdhënës të kësaj shkolle. Kryetari Sardian Gjini në një fjalë rasti tha se kjo shkollë, si ndër më të mëdhat në komunën e Gjakovës, udhëhiqet në mënyrë të mirë tash sa vite. Shkolla juaj, si ndër më të mëdhat, jo vetëm komunën e Gjakovës, udhëhiqet në mënyrë jashtëzakonisht të mirë, edhe më i mëshkujt që është shumë e rëndësishme për ne është një farë entuziazmi. Është një vullnet i gjithë stafit, i mësimdhënësve, i udhëhiqësisë shkollës për me bëu pak më shumë. Drejtën më thon shumica dërmuese e shkollave të Gjakovës janë nivelit shumë të kënaqshëm. Kur njeni prej nesh nuk mundet me pretendu që e kam rri maksimumin. As unë edhe as një njëri, gjithmonë
ka mundësi me bëhe dhe pak ma shumë, edhe pak ma mirë, edhe ata popuj, ato vene, ato komuna që e kanë pas këtë ndjenjë, të gjithmonë muj me bëhe dhe pak ma shumë, e kanë mri rezultate të jashtëzakonshme. Drejtori shkollës Zekeria Regja, Pleurat Rudi, në fjalën e tij duke u shprehur falënderues për stafin akademik dhe teknik, tha se do e vazhdojmë punën e mirë të përbashkët për të nderuar emrin e intelektualit e patriotit të cilin e mban shkolla. Fest, si festa a shkollës sonë është e veçantë, sepse të veçantë e ka dhe emrin që mban Zekeria Regja. Zekeria Regja, personaliteti i shquar i arsimit dhe kulturës, advetari dhe intelektuali, emrin të cilin do të nderojmë me krenari. Kjo ditë sjell gëzim për ne, por na vë para përgjegjësive të mëdha. Gjatë këtij rrugtimi tonë së bashku, patëm edhe sfida të cilat i tejkaluam me sukses, dhe arritëm të ngrejmë edhe me lartë vlerat e tona si shkollë. Ky program nuk do të realizohej pa mosimdhënësit e përkushtuar, andaj ata nuk harohen as nga nxënësit. Së bashku me mësuesët tona, jemi munduar të bëjmë festën në shkollës më të mirë. Ju uroj të gjithëve festën në shkollës. Shkolla Zekeria Regja është themeluar me 29 prill të vitit 1964 dhe që nga atëherë ka përcjell breza të shumë të nxënësve nga qyteti Gjakovës. Klubi i futbollit Vllaznimi është në vendin e 4 në ligën e parë të Kosovës në futboll me 36 pikë. Nga ky klub thonë se meritojnë renditje më të lartë pasi që kanë treguar cilësi gjatë ndeshjeve. Klubi i futbollit Vllaznimi është në vendin e 4 në ligën e parë të Kosovës në futboll me 36 pikë. Kryetrajneri i Kuqezënve Ardian Mema thotë se Vllaznimi me pak fat dhe siguri në disa ndeshje ka merituar të jetë në ekipet të kreut të tabelës, sepse sipas tij ka treguar cilësi. Kemi bërë lojra shumë të mira, kemi sidomos me kreun kemi triumfu, kemi fituar, por kemi luajtur pikë me ekipe në nivelin ton, po themi. Dhe kjo është ajo pjesa që më ngacmuar shumë, pra me performancën që kemi bërë dhe me lojën në rritje që kemi pas. Neve pa diskutim me pak kujdes, pra na kanë shpëtuar rreth 2-3 neshje. Ne duhet ishim në skuadrat e kreut dhe pse jo të ishim edhe ose vend parë ose vend dytë, por që nuk ndodhi. Trajneri Mema ka 7 muaj që ndodhet në krye të pankinës së ekipës gjakovare dhe thotë se organizimi në klub dhe pritja e tifozëve është e mrekullueshme. Ka qenë një ndjeshmëri shumë e mirë, domethënë edhe një eksperiencë shumë e mirë përsa i përket edhe anës profesionale. Kam gjetur një ngrohtësi, më është ofruar çdo gjë që kam kërkuar, domethënë është një pjesë e punës tonë përditshme që kemi me ekipin. Edhe kjo është pjesa e parë për ta falendëruar klubin edhe qytetin. E të shtunën Vllaznimi udhëton në Rravec, ku sipas trajnerit pritet ndeshje e fortë sepse Nikoqirët janë ekip i organizuar. Ashtu si kur luajtëm neshën fundit me Trepçen dhe me cilin do ekip, Rravecë është, them drejtën, është ekip shumë i fortë, sidomos në fushën e vetë është shumë i fortë. Por do përgatitemi dhe kemi përgatit ekipin për sa i përket cilës do ndeshje të radhës që ne kemi dhe për ta luftuar deri në fund kampionatin. Klubi i futbollit Vllaznimi është ndër klubet me renome në Kosovë dhe pritet që në vitin tjetër të ketë ambicie dhe më të mëdha. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Gjatë ditës së sotme në vendin ton kanë bizutruar moti vranët me temperatura që kanë lëvizur nga 9-19 gradë Celsius. Dita e nesërme parashihet të shoqërohet nga moti vranët e me diell, me temperatura që do variojnë nga 8-22 gradë Celsius. 11-23 gradë Celsius do të jenë temperatura gjatë ditës së diel, ditë kjo që pritet të karakterizohet nga moti vranët e me diell. Moti vranët e meshi do mbizutroj ditën e hënë, me temperatura që do lëvizin nga 10-23 gradë Celsius.
Dita marë do karakterizohet nga vranësirat e reshjet e shiut, me temperatura që do variojnë nga 11 deri në 24 gradë Celsius. Dita mërkur do shoqërohet nga moti i vranërt e kopas koha me diell, me temperatura që do lëvizin nga 13 deri në 26 gradë Celsius. Ndërsa 14 deri në 26 gradë Celsius do të jenë temperaturat gjatë ditës së njëjtë, ditë kjo që do përcillet nga moti i vranërt e me diell. Për fund ndjekjem kredituit e këtij edicioni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti me bashkëpunëtor kanë nderuar sot me homazhe viktimat e 10 majit të vitit 1999. Opozita në Gjakov paralajmëron padinë ndaj zyrtarëve komunal nëse vërtetohet se nuk janë ndjekur procedurat ligjore për projektin e varrezave të dëshmorëve. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve, ndërku ju vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri dhe rrjetet tona sociale. Miropafshim.